Ju siguroj se tek Partia Demokratike do të keni një partner të devotshëm që ato punë që i kemi nisur, siç ishte rruga e kombit dhe liberalizimi ekonomik në të dy anët e kufirit, vazhdojnë dhe më tej për të prodhuar më shumë mirëqenie dhe vende pune për qytetarët tanë në Shqipëri dhe në Kosovë. Dhe në këtë aspekt duhet të rikonfirmoj se një ndër vendimet e para të mijat si kryeministër i zgjedhur i në zgjedhjet e ardhshme të Republikës Shqipërisë do të jetë heqja e taksës dhe traut në rrugën e kombit, një vendim i padrejtë që rëndon mbi ekonominë e Kosovës dhe ekonominë e Shqipërisë dhe ngadalëson shkëmbimin ekonomik dhe shanset për bashkërendim të faktorëve ekonomik në dy vendet tona, por po kështu një thellim të bashkëpunimit gjitha fushat e tjera, që nga infrastruktura, energjia, bujqësia, agrobiznesi e kështu me radh, dhe në këtë aspekt duhet të shmoj lartë qëndrimet tuaja dhe fokusin tuaj në aspektin e bashkëpunimit ekonomik midis Shqipërisë dhe Kosovës, ku keni e do të keni mbështetjen time dhe të Partisë Demokratike.